është hera e tretë që përbalet me prokurorin, por këtë herë është më i izashëm. Me të njësur se anca e renda i Salim Mustafës për andhomave të specializuara, i akuzuari për krime lufte kërkoj të sharohe i rreth një teme. Ish komandan Cali kishte përgaditur një fjallim ku të regonte se lufte u qëkës ishte krejt e pastor e qëllim të vetëm pa të qlirimin nga regjimi i Serbis. Si dhe pas luftrave pushtuse të përgjakshme të këti kasopi në Kroaci dhe Bosnje, mua dhe popullit tim nuk na në kishtë e lënë shumë zhidhje. Mustafa akuzoj individ ndërkomtar e madje edhe vendor që po i godasin themelit e lirisë Kosovës, por si për ata ndërkomtar të parlamentit evropian edhe për deputatet vendor pati një kërkes. Tja zgjeroj kompetencat për të hetuar, gjykuar dhe për të vend të edhe për 1392 fëmi të vrarë e të masakruar, për 16.000 viktimat civile, për afer 20.000 motra dhe në natonat të dhënura e të abuzuara seksualisht. As një nga këto që tha nuk u përfilën nga palet në seancë dhe gjyqtari pa ezituar, nisi të apyës Mustafa nëse kënë djetë fajtor për ndaljem arbitrar, trajtimi zorë, e vrasje të palet shme. Përgjigjeti nuk që pozitiva. Për krimin e luftës vrasjes të palet Po listës dëshmitarve që do të dalin kundër kësaj deklaratit të pafajsis janë shtuar edhe një mbëdhjet persona tjerë, Ma dje prokuroria e specializuar ka njësur edhe shpëndarjen e provave të këmbrojtja atiq. Të prem të nëshkuar, neve indzorën mbrojtjes paketën nr. 8 që përfshin të 82 prova materiale, përfshirë dëshmit të dënan nga dëshmitarët. Të njëjtë në ditë, më 23 të torë, ne kemi nëzirë paketën nr. 9, mbështetur në regullin 102.3. E kemi diskutuar në fangëzërin e ti, është një libe në gjuhën Shqipe që është përkthyrë në anglisht. Prokuroria nuk poresht së mbledhur e dhe dëshmit të tjera kundër Mustafës as pas ngritje së akt akuzës. Këto pritet i dorzoj mësë largu dheri në shkort të vitit të ardhshëm. Të gjithanshme